Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Jemi në prag të zgjedhjeve të parakohshme nacionale 2019. Kush s'ka në kry, ka kohë, ka nge e ka pare me organizu zgjedhje. Ndoshta kësaj radhe di me zgjedh një qeveri e cila ka me qu deri në fund mandatin e saj, se deri sot krejt gjystë e kanë lënë. Mirë po, jo për interesat veta, por për shkak të popullit, për shkak të çështjes. Që 2 muaj ose më shumë, publiku jonë është ka shurdhohet me debate, sondazhe, montazhe, me shumë zhurmë e frika është që nuk e kanë për qëllim informimin e drejtë edhe të saktë publikut, por qëllim e kanë me ja trash kryt publikut, me na e gërdit komplet votimin. Vlerësimin real të ofertave politike. Me na e pru punën që me thonë, le të bojnë çka dojnë, ashtu kështu na nuk vendosim. Jo, dita e zgjedhjeve, momenti i votimit është moment vendimtar, kur secili prej nesh e cakton, e dizajnon edhe e zgjedh të ardhmen e shtetit tonë. Qysh e lypim, qashtu kemi me i pas punt. Për këtë shkak, tu mos dasht me u zhyt në pellgun e kakofonisë mediatike, ne kemi vendosur që para se me këqyr kah po shkojmë, me këqyr njëherë ku kemi qenë, që me ditë sakt ku jemi. Prandaj kemi vendosur sonte, nesër edhe pas nesër, me i thirr ishat, ish ministrat, ish zëvendës ministrat, ish drejtorat, ish këndo që ka pas përgjegjësi edhe mandat me marrë vendime në emën tonin për një shtet funksional edhe me vlera perëndimore. Sonte do të flasim për politikën e jashtme dhe sigurinë. Pra do të tentojmë të nxjerrim mësime nga e kaluara, me e pas sakt ku kemi gabuar të kalumën, ku e kemi pas mirë të kalumën, edhe çka kemi mujt me kry e çka na ka metën gjysë. Po mendoj që vetëm kështu mundemi me bu një vlerësim të sakt për me ditë çka na duhet në të ardhmen, çka me kërku prej partive, ata po na e lypin votën, na po dojmë zgjidhje, ofertë, program konkret, plan për toke e jo për havaje, pra nuk po dojmë piskam e cirkus, po dojmë shtet normal. Nëse kanë mujë Gjermania e Zvicra, pse nuk mujmë edhe na? Prandaj, sot kam ftu Skënder Hysenin, ish ministri i punëve të jashtme prej marsi 2008 tetor 2010, e që besa minister edhe para 2008-ës, edhe mandej ministri i kulturës atëherë, edhe në fund ministri i punëve të jashtme 2014-2017. Të brendshme, ministri i punëve të brendshme. Zenun pa e ziti gjithashtu ofër me ministri i punëve të brendshme për janari 2008 deri në shtator 2010, e para kësaj ka qenë edhe zëvendës minister për punë. Burim Ramadani, në anën time të majtë, zëvendës ministri i mbrojtjes, apo zëvendës ministri i FSK-s për janar 2018 deri sot, edhe në periudhën 2011-2014 deputet Kuvendit e Kosovës, dhe Haki Abazi, ish shoqëri civile, ish udhëheqës i fondit vëllezërit Rockefeller për 10 vjet, 2007-2017. Kjo ishte sa mja kujtu pra shikuesve çfarë pozite kam pas këta njerëz, jo zhurmë, jo piskam, jo lafe koti, po dojmë me fol me njerëzi edhe me respekt për njëri tjetrin, se çka kemi mësu deri tash në fushën e politikës jashtme, sigurisë, antarësimit në institucione ndërkombëtare edhe dialog me Serbinë. Po mas pari, një porosi marketingu. Kallxo me ftyrë, bëhu pjesë e komunitetit të atyre që luftojnë korrupsionin. Installo Kallxo aplikacionin në telefonin tënd mobil. Shkruaje titullin e raportit. Kallxoje ngjarjen sa më detajisht. Kallxo për datën, kohën, vendin, natyrën dhe institucionin e përfshirë në rast. Dërgoj fotot ose dokumentet. Edhe nëse e shkruan emrin, emailin e telefonin, këto informata nuk do t'i publikojmë. Ti do të mbetesh anonim. Në fund, nëse don, vazhdo komunikimin direkt me njërin nga humbtuesit kujdestar. Kallxo me ftyrë, instalo aplikacionin dhe shliro Kosovën nga korrupsioni. Kolegji AAB, i ranguar si institucioni më i mirë jo publik në trojet shqiptare nga ranglista prestigjioze Webometrics, me mbi 40 programe të akredituara Bachelor dhe Master, ofron deri në 55% zbritje për regjistrim në këto fakultete: administrat publike, arkitektur, arte, ekonomik, gjuhë angleze, juridik, kultur fizike dhe sport, komunikim masiv, shkenca kompjuterike, shkenca sociale, psikologji, infermieri, radiologji dhe stomatologji. Regjistrimi ka filluar.
me bagëti nga bjeshk e kullosat të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka. Plus Center në Ferizaj ofron artikuj të ndryshëm, artikuj ushqimor. Në Plus Center kryesisht prodhime vendore. E vetmja qendër që nuk shet asnjë produkt të servis. Plus Center edhe me këndin e dyqaneve të tekstilit. Qendra tregtare Plus Center në rrugën Besim Rexhepi në Ferizaj. Kolegji AB, i ranguar si institucioni më i mirë jo publik në trojet shqiptare nga ranglista prestigjioze Webometrics, me mbi 40 programe të akredituara Bachelor dhe Master, ofron deri në 55% zbritje për regjistrim në këto fakultete: administrat publike, arkitektur, arte, ekonomik, gjuhë angleze, juridik, kultur fizike dhe sport, komunikim masiv, shkenca kompjuterike, shkenca sociale, psikologji, infermieri, radiologji dhe stomatologji. Regjistrimi ka filluar. Kallxo me ftyrë, bëhu pjesë e komunitetit të atyre që luftojnë korrupsionin. Instalo Kallxo aplikacionin në telefonin tënd mobil. Shkruaje titullin e raportit. Kallxoje ngjarjen sa më detajisht. Kallxo për datën, kohën, vendin, natyrën dhe institucionin e përfshirë në rast. Dërgoj fotot ose dokumentet. Edhe nëse e shkruan emrin, emailin e telefonin, këto informata nuk do t'i publikojmë. Ti do të mbetesh anonim. Në fund, nëse don, vazhdo komunikimin direkt me njërin nga hulumtuesit kujdestar. Kallxo me ftyrë. Instalo aplikacionin dhe çliro Kosovën nga korrupsioni. Politike jashtme, diplomaci, dialog, siguri, ku është gabu, cila është diagnoza dhe cila është terapia. Çka duhet me u bë që mos me u përsërit gabimet? Çka duhet me u bë që me dal prej kësaj situate dhe me shku përpara? Debat me ishat, me ish-ministrat, me ish-zëvendësministrat dhe me ish-drejtorat. Cila është porosia e tyre për të ardhshmet? Po filloj me juve, zotni Hyseni, e keni pas fatin me qenë ministër në kohë të shpalljes pavarësisë dhe kanë ardhur automatikisht çatëherë njohje, te ju ka me diqysh nera e çatyre njohjeve. Pak ju, po pak ma shumë Amerika, Gjermania, Anglia. Kjo nuk është për me rëndësi, po kallxon fushën ndërkombëtare, çysh është dallimi tash edhe në kohën e juaj. Edhe kur u patët bo ministra, ka diçka që patët thonë, hajtë se kryet edhe që kjo punë edhe ka me të gjystë. Të falënderit jeta introdukta jote dinamike dhe pozitivisht shumë sfiduese si gjithnjë. Kosova e ka shpallë pavarësinë në 2008 dhe natyrisht se Kosova pashtu ka nominuar një ministër të jashtëm pak muaj pas shpalljes pavarësisë, po e nënvezoj këtë nominuar sepse deri në hyrje në fuqi të Kushtetutës së Republikës Kosovës, Kosova nuk ka pas të drejtë të ketë ministër të jashtëm dhe ministri të jashtëm. Pra, unë si ministri i parë i jashtëm i Republikës Kosovës, edhe ndërkombëtarisht jam njohur si ministër i jashtëm e nominuar para hyrjes në fuqi të Kushtetutës. Duhet ta kemi parasysh kontekstin kohor kur është themeluar Ministria e Jashtme. E kam filluar Ministrinë e Jashtme me një laptop, ka që kam pas ditën e parë të punës, as staf, madje as vetur, dhe natyrisht që ka qenë sfidë e jashtëzakonshme që për 4-5 muaj të rekrutosh stafin, të fillosh themelimin e misioneve të para diplomatike në përbot, dhe përqendrimi ka qenë kryesisht në aspekte organizative, po në njëjtën kohë është punuar shumë edhe në aktivitet diplomatik të jashtëm me ato potenciale dhe kapacitete e resurse njerëzore që i ka pas Kosova në atë kohë. Është arrit shumë brenda vitit parë, kemi arrit themelojmë ambasadat kryesore në përbot, kemi arrit vendosim për krye diplomat në ato ambasada profile njerëzish që
absolutisht edhe sot e kësaj dite kujtojon përbëjnë bërthamën e një stafi dinamik, diplomatik, dhe ta keni parasysh, Kosova është përballë me 2-3 sfida të jashtëzakonshme në vitin e parë shpalljes së pavarësisë. Rezoluta serbe në OKB për ta dërguar Kosovën në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Pastaj vetë procesi në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë ka absorbuar, ka thithë një pjesë substanciale të energjisë të Ministrisë të Jashtme dhe të Ministrit të Jashtëm, që për fat mirë të Kosovës edhe sot e kësaj dite mbetet si arritura më e madhe diplomatike e Kosovës që nga shpallja e pavarësisë. Për ta arriturat për na kallëzove, çka janë të paarriturat ose të paarriturat janë që kanë me gjyst prej atëhershit? Do vija aty jeta dhe me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë fillon një fazë e re pas shpalljes të mendimit. Për fat keq që qeveria u shpërbë atëherë dhe mbetet shumë çka projekt jo i realizueshëm. Menjëherë pas gjënëdës, unë i kam instruktuar që ka qenë diçka që është bën baza ditore, diplomatët tonë në përbot, që pas rezolutës serbe, që në vërtet ishte e sponsorizuar nga BE-ja pas gjënëdës, që të filloi dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit, për fat keq kështu është formatizuar dialogu. Kemi dështuar që dialogun ta kanalizojmë dhe ta strukturojmë si dialog midis shtetësh. Diplomatët tonë në kohën time kanë pas instruksione rigoroze, që për dialogun flasin vetëm për dialog mi bazën shtet më shtet. Dhe edhe sot e kësaj dite besoj në për ambasada i kanë instruksionet dialogue on state-to-state basis. Pse? Që të evitohej çdo percepcion, sidomos në ato vende në botë që nuk e kishin njohur Kosovën ende, që statusi i Kosovës qenë ka ende i pazidhur. Pra, këtë e konsideroj si të paarritur, cilën për fat keq nuk kemi pas kohë, ajo strukturë që kemi qenë Ministri të Jashtme ta shtyjmë parë, sepse është dashur të absolutisht e them pa modesti që është e vetmja, po flas për ndonjë lëshim substancial ose që ka pas efektet mëdha anësore. Nuk ka pas lëshime të tilla përkundër situatës që Ministria e Jashtme ishte diçka e re që po lindte dhe si çdo lindje e re ka vështirësi, ka sfidat nga njëherë pa konceptueshme. Kallxoma u kritikut që i shtit njerëz me ngjofshëm atëherë në për ministri? Po ju më përmendni një që unë e kam fut me të njohshëm në ministri, me që më hape gojnë, unë tash veç po i përmendi ambasadorët e parë që janë vendosur në qendra në botë. Muhamedin Kullashi Paris, Avnis Pahiu Washington, Mohamed Hamiti Londër, Ilir Dugolli Bruxelles, Sabri Kishmari Vjen, Lulzim Peci Stockholm. Ma hiqni vetëm një nga këta që Bekim Sejdiu Ankara. Ma hiqni, këta janë bërthama, këta i kam lënë. Ma hiqni vetëm një nga këta, ma thuani cili është njëri nga këta që nuk ka performuar në mënyrën më të shkëlqyeshme të mundshme. Dhe unë ndjem krenar për këtë, sepse vërtet që të gjithë janë dëshmuar, pa përjashtim këta emra që i përmena, janë dëshmuar në rend të parë njerëz që e duan shumë vend. Po se cila qeveri mundet një 4 me t'i gjetë, më thonë. Unë jam i hapur edhe për kritika, për aq kohë sa ato kanë një mbështetje. Po edhe kur s'kanë mbështetje, unë jam prap i hapur. Mirë, faleminderit, do t'i kthehem edhe Gjana. Edhe pak të dialogu pas rezolutës serbe përkatësisht të BE-s. Atë BE-ja e kishte sponsorizuar për fatin tonë të keq, për shkak të unë e mbaj mend ditën që e kam marrë mendimin e GND-s me 22 korrik në Hag, më është ofruar një përfaqësues i BE-s dhe më ka thonë që me këtë Serbia po lëndohet mjaftueshëm. Dhe e kam pa me habi, pse nuk po lëndohet Serbia, vetëm po ndëshkohet për të bërat që
që i ka shkaktuar në gjithë ish Jugosllavinë më herë. Dhe aty e kam lexuar si shen, kështu që pak semiotik këtu nuk na bën dëm, e kam lexuar si shen që gjërat nuk mund të shkojnë krejt lehtë dhe mirë ashtu siç kishim menduar ne pas Gjenedis. Pra, si një dështim të jashtëzakonshëm e shoh pranimin që të formatohet dialogu Kosovë-Serbi si dialog Prishtinë-Beograd. Hajde ta bëjmë që tham diagnozën. Pse e pranume u riformatizu? Pse? Nuk e di, se unë nuk kam qenë atëherë. E po thus sot s'ki analizë pse u bë ashtu? Si rrjedhim e kam analizë. Si rrjedhim i kësaj, ne kemi atë fusnotën fatkeqe të famshme, e cila s'po shkrihet dot. Atëherë fusnota na është imponuar si instrument gjaja që do t'i mundësonte, do t'i hapte dyert Kosovës të ndërsoj lehtë dhe të përfaqësoj lehtë në botë. Kjo nuk ka ndodhur, ka ndodhur dhe kundërta. Dhe edhe pranimi i fusnotës ka qenë mesazh i paqëndrueshmërisë tonë dhe i pakëmbgullësisë tonë në shtet dhe në shtetësi. Pra, çka do të bëjmë ne tash tutje? Vetëm pak, s'kemi orti që ajo, po du me ndigju tjertë. Hake, cila është lista jote e gjanave që kanë shku mirë, se të kemi ndigju edhe shumë të folë që s'kanë shku mirë, po sot da mund shmë në adhonë diçka që ka shku mirë edhe që s'ka shku mirë. Deri tash. Fakt, faleminderit, mendoj që është mundësi jashtëzakonshme që të bëhet debat për një çështje shumë të rëndësishme, që është e ndërlidhur në fakt, politika jashtme dhe siguria. Në fakt kemi pas një jetë para se me u shpall pavarësia. Fakti se kemi përfundu me shpall pavarësinë ku ministri ka një laptop edhe nuk ka staf, tregon pa aftësinë për me ndërtu infrastrukturën në domosdoshme për momentin kur do shpallej pavarësia. Do thot nga 2009 deri në 2008 kemi pas një zhvillim kaotik që ka para përgatit në një farforme që pavarësinë si akt të mos e kapitalizojmë në masën cilën ka qëndosht. As nga energjia e njerëzve, e qytetarëve që kanë pritur me gati një dekadë, por edhe nga mos përgatitja e plot e institucioneve. Zoti Hyseni Edin ka qenë pjesëmarrës i konferencës së Politikus, ku është bërë përgatitja me të gjithë akterët më të mëdhenj ndërkombëtar. E vërtet aty o folë veçmia kur të njerëzve për flamor, o folë për kushtetut, po nuk kur ka mu shpall, po nuk o folë për infrastrukturë. Jo, në fakt është folë. Nëse mujmë më të kujtu, ka qenë plani tranzitor për sigurinë, çështja e parë, sepse konsiderohen një prej çështjeve kryesore që të mos ndodhin eksese që në një formë të akti i pavarësisë të mos përcillej me raste të dhunës që mund të jenë çfarë do lloji, të orkestruara apo tjera ndaj komuniteteve tjera. Gjë që nuk ndodhi në fakt, se kishte një përgatitje aty. Kishte një plan tranzitor 100 ditësh ekonomik për të filluar që pavarësia të shoqërohej me zhvillim menjëherë. Dhe kishte gjithashtu një plan për infrastrukturën institucionale e cila do duhej të bënte tranzicionin nga UNMIK-u tek institucionet kosovare. Dhe këtu është, mendoj, njohjet e shpejta nuk janë të mos bëhem tepër ekstrem në atë punë, po janë garancioni i shteteve mike të cilat na kanë ndihmu dhe kishin punu paraprakisht me njerëzit e tyre, diplomacinë e tyre, përfaqësimin e tyre diplomatik, që të bëhej e mundur që me njerë pas shpalljes së pavarësisë të bëhej njohja dhe të krijohej masa kritike e cila mandej do të vazhdonte me njohje. Prap zoti Hyseni e mban mend, zoti Nick Burns, zëvendës sekretarin e shtetit, i cili në natën e 3 të takimin Politike erdhi dhe dha presidentit Sejdio dhe kryeministit të atëhershëm zoti Çeku, tha se ne kemi kryer bisedën me presidentin e Shteteve të Bashkuara, shpallja e pavarësisë menjëherë do të përcjellet me njohjen e Shteteve të Bashkuara dhe të gjithë aleatëve të cilët Shtetet e Bashkuara kanë qenë në dialog të rrjedhshëm. Do të thotë, për vjet, Jon Bozët një abazi, a muj me shku në listë pak me mri të sodi, edhe me përmbledh çka ka ndodhur mirë, çka keq për atëherë. Tash mendoj një çështje është se ka qenë është sistem diplomatik komplet i ri, një infrastrukturë. Ekzistenca e tij është çështje e mirë. Do si do, hapja e ambasadave.
krijimi i një kulture diplomatike që është e domosdoshme për një shtet të ri, ka fillu duket jo në përgjithësi, po tek individ edhe forma institucionale. Fatkeqësisht është që leadershipi politik dhe regresi radikal që ka ndodhur në Kosovë, sidomos në 10 vitet e fundit, ka bërë që politika e jashtme jo që të jetë kaotike, të jetë inekzistente, realisht. Ne nuk kemi prej krejt këtyre shteteve që na kanë njohur, unë nuk di një marrëveshje bilaterale që ka shku përtej njohjes edhe dhënies së letrave kredenciale. Për shembull, kemi marrëveshje preferenciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila është hyrë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por nuk kemi asnjë rezultat konkret se i ka ndihmuar zhvillimit ekonomik të Kosovës kjo. Kemi marrëdhënie të cilat janë me shtete edhe evropiane mike, mirë po ne nuk po depërtojmë që ato të bëhen, në fakt kemi shënuar regres të plot, se tani e tha ministri në detyrë tani mram në televizion, tha askush nuk mi hap telefonat më mu. Do të thotë nga ajo përkrahje masive që kishim në fillim, kemi arritur në pikën 0, mos them në pikën minus në rastin e mosnjohjeve ose deklarimit të disa shteteve për tërheqjen e njohjeve të tyre. Kjo është alarmante, çfarë ka ndodhur? Vjen që kur ka qenë zëni Bajziti edhe zëni Hyseni ministra, ma mirë i kena pas punë tjetë u thona? Kisha dashur me thonë, po nëse mundemi me bë kalkulimin e plot, ajo ka qenë efekti i përkrahjes ndërkombëtare në maksimum. Me një partner i cili ka qenë i gatshëm që t'i marrë edhe këshillat edhe të punoj së bashku. Mirë po nuk ka qenë, edhe si kur të kishin dashur, e tha edhe vetë ish ministri, se nuk ka pas infrastrukturë që të bëjmë rezultatet e mëdha të cilat i bëm me njohjet e mëdha. Tani, këtu kemi një problem shumë të madh, sepse në momentin kur u bë Kosova shtet i pavarur, u bë Zgjedhjeve. Edhe konfirmoi Zgjedhjeve se Kosova nuk ka shkelur rezolutën 1244, nuk ka shkelur kornizën kushtetuese dhe nuk ka shkelur ligjin ndërkombëtar. Dhe e drejta për vetëvendosje erdhi në shprehje në vendimin e gjykatës ndërkombëtare. Aty ishte testi institucioneve të Kosovës, të cilat dështuan një nga një. Asnjë edhe letër e vetme nuk i ka shku sekretarit general Ban Ki-moon, se pse nuk duhet të filloj dialogu pavarësisht se nga ku është sponsorizuar. Në fakt, e gjithë makineria kundër funksionalitetit të pavarësisë Kosovës është ndezur në momentin kur Crisis Group, e udhëhequr në atë kohë nga Luiz Arbur, ka bërë një deklarat me njëherë pas, ka hudhur një studim në treg edhe ka thënë që shkëmbimi i territoreve është opcion. Këtu mendoj ka dështu plotësisht e gjithë diplomacia kosovare. Cilin vetë ka ndodhur kjo? Me njëherë në 2011, me njëherë mas shpalljes së GND-s, nuk di nëse ka pas 3 ditë mrapa ka dalë studimi. Dhe në vend se të bëhet Hajredin Kuçi, që në atë kohë ka qenë zyrtar përbrenda qeverisë, nuk më kujtohet cili ka qenë posti i tij, ka dalë edhe ka pranuar si të mundur shkëmbimin e territoreve. Derisa ne kishim një vendim ndërkombëtar krejt eksplicit, dhe këtu ka dështu edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila me njerëzit e vet nuk e ka bë aksionin e kundër dhe i është nënshtruar që më vonë edhe në kuadër të qeverisë që ishte krijuar ndërmjet LDK-s dhe PDK-s, i është nënshtruar dialogut pa parime, e cila e ka gry sistemin diplomatik dhe e ka lënë komplet në mëshirën e vendimeve të ministrave dhe njerëzve këtu brenda që e kanë po dialogun si e vetmja formë për me mbetë relevant në politikën kosovare. Veç pak, urna, pajtor. Zanunit edhe burimet janë disa konstatime, gabime materiale të zotit Abazit, cilat kërkojnë përgjigje dhe reagim. Në rend parë është tërësisht e pasakt që sekretari Ban Ki-moon s'ka marrë letër, madje 2 ditë pas GND-s. Çka ka thonë ai letër? Dhe njësoj kanë marrë letër të gjithë ministrat e jashtëm, edhe ata që e kanë njohur Kosovën, edhe ata që se kanë njohur Kosovën gjithë botën. Po flas 48 orë pas shpalljes mendimit të GND-s. Dhe në letrën dërguar sekretarit përgjithshëm kërkohet mënyrë eksplicite zavendësimi i rezolutës 1244 me një rezolut 3 që e konstaton përfundimin e misionit turmikut në Kosovë. Kjo sa për sqarim, Aki.
Dë, jo t'i thash... Thash nuk keni dërgu letër pse nuk duhet me u fut në dialog Jo, me Serbinë. prit pak, e njëjta letër, thot tekstualisht dhe në mënyrë eksplicite që Kosova është e gatshme të bisedoj me Serbinë për çështje të interes, jo, sepse këtë e ka ftuar rezoluta e BE-s, ekskluzivisht për çështje të interesit të ndërsjellë dhe praktik, por Kosova asnjëherë nuk pranon të futet në dialog me Serbinë jashtë bazës shtet me shtet. Dhe kjo është e shkruar, kështu që për fat mirë janë dokumentet shkruar. Kjo është një. 2. LDK-ja me njëherë pas Zhënëtës qeveria ka ra. LDK-ja nuk ka qenë pjesë e dialogut për cilin po flisni ju, përpos për periudhën kur Isa Mustafa ka qenë udhëheqësi i qeverisë. Në atë periudhë absolutisht në dialog Kosovë-Serbi, që ne prore kemi insistuar, është e njoftur në konferenca për shtyp e LDK-s kur ne kemi refuzuar fuqimisht fusnotën. Madje ka pas të tillë që na kanë quajt armiq të Amerikës. LDK-ja është armike e Amerikës. Mu personalisht dikush më ka thirrë dhe më ka thonë po e bën gabimin më të madh në jetën tonë politike, pse po e kundërshton fusnotën. Kriz Dell. Pse po e kundërshton, a? Pse po e kundërshton. Kështu që duhet kemi kujtes për gjanat që i shtrojmë në tavolinë. Do me thanë, po edhe duhet ta njohim në esencë atë që e shtrojmë. Nuk mund të flasim vetëm sipërfaqësisht. Për fatin ton të keq. Pas shpërbërjes të qeverisë, thaçi një. Dialogu është ristrukturuar dhe është reduktuar në format Prishtinë-Beograd, ndërka sot LDK-ja ka në platformë zgjedhore edhe qeverisë, që në asnjë variant nuk do të futet, nuk do të vazhdoj dialog me Serbinë pa e marrë miratimin e BE-s edhe të SBA-s që ky dialog është midis dy shtetësh, midis Kosovës dhe Serbisë, on the state-to-state basis. Atëherë kanë qenë gjanat e qarta. E ke pa ashtu gabim, hake kur thua që çdo gjë është bë me punën që e kanë bë sponsor tanë me njëherë pas pavarësi. Nuk është ashtu. Dhe ne nuk duhet ta amnestojmë askë për gabimet që i ka bë, po në njëjtën kohë nuk duhet ta minimizojmë punën e madhe, të jashtëzakonshme, që e kanë bë me ato kapacitete që kanë pas institucionet e Kosovës. Mirë, une duna me i përfshi edhe panelistat tjerë. Une nështë muj me konkludu një mësim që e kom dzerë, për shumë qka u tha, në mënyrë shumë civile. Njëri për mësimeve që e kësha nëzirë qëtu është që që qeveri Jashtme, mos me vo dialog Prishtinë-Beograd, po Kosovë-Serbi. Duket seni vogël, po prej kësaj rrjedhin sene tjera. Qka mësimi që e keni nëzirë ju, zot një parazitin kone juj, tu kanë bo 10 vjetë nështë asë të kujtojt, qysh ke qenë me qëfar men kur ke hi minister, kur ke dal, qysh jeni, a jeni që i kilon punë gjyst, a jeni që ka jënë sene që edhe sot menon reformacion? Faleminderit jeta edhe për ftesën edhe për mundësin që ma ke dhonë nështë me u kthy me folë për këtë sferë. Unë pasi e kom përfundu këtë mandat, nuk kom marrë asë një angazhim të ri legislaturat e kuvendit mu marrë me çështjet sigurisë. Nuk pretendoj ma shumë se sa për atë periudhë që ju mballafaqu vetë me thonë diçka ma shumë asë njerë, ose që njoh ma shumë këtë sferë. Edhe kur jam emru ministru në partinë time në atë kohë, paraprakisht e kemi pas bojnë farë kabineti për qeverisjen hije, edhe unë nuk kam qenë fare pjesë e sigurisë. Po leadershipi atëherë ka vendosë që në disa prej resoreve të vendosë disa figura politike që atëherë mendohej se këtë periudhën e tranzicionit me e kalu në atë mënyrë. Po kthehem në temën e sigurisë. Janë edhe faktorë tjerë që unë mendoj që për te ati e kom një listë shumë të madhe që e kom përdorë në aktivitetet e mia politike të viteve të mëparshme për këtë periudhë. Edhe e kom pas qef me i thonë me krenari krejt ato, se ka qenë një farë periudhë e ngushtë, po shumë dinamike. Por du me qenë shumë modest edhe ma racional, me thonë që kjo periudhë mu pajtu edhe me disa konstatime, që kjo farë periudhë
e historisë tonë ma tre ka qenë dedikume kështu, një farë koha e shpalljes pavarësisë, një farë vullneti i gjithë mbarshëm, i gjithve, pse jo edhe komuniteti politik, spektri politik që e ka marrë barën me qeverisë vendin ka qenë një kohë gjatë në opozit me një vullnet ndoshta të shtuar e tjerë. Unë kom pas një përballje që ka qenë e pazakont. E menoj që edhe kolegët e mi deri atëherë. E para ka qenë një farë vullneti, dëshire që gjithçka me marë, me transformu. Ka qenë një farë pushteti i unmikut, edhe një dëshire jona që sa ma shpejt para qytetarëve me sjellë një qeverisje tonën. Edhe në atë kohë, punët e mbrëmshme nuk është që kanë qenë prej zeros. Në atë kohë, ma herët ka qenë ministria e mbrëmshme, ka qenë një zoti Ramandani, bile ka qenë pjesë e ekipit të atëhershme të ministrisë e mbrëmshme, që është e vërteta na kemi dashur me kapacitetet që kanë qenë aty me i konsultu shumë. Zoti Ramandani ka qenë edhe një periudhë tranzitore në kabinetin tim atëherë, që ka qenë një mbështetje e jashtëzakonshme. E me të pyet çka janë punë që s'janë kry? Po ka shumë çka. Shiko, siguria është një sistem që kur nuk mundet me qenë perfekt, as më tepër në vendin tonë. Puna e tranzicionit ka përfshi krejt spektrin e Ministrisë të Mbrëmshme. Tu fillu pi policisë që ka qenë komplet e menaxhume prej unmikut, prej sigurisë publike në përgjithësi. A keni përshtypjen që atëherë policia e Kosovës fillim ka pas komplimentet më të mëdha, se ka qenë më e re, e trajnuar prej të hujve, nuk ka qenë një polici pe Jugosllavisë që ka trashëguar si venet në rajon. E sot nuk ka analiza që e ka bo monitoruesi joni policisë, tregon që ki politizim të hatashëm, sidomos krimeve ekonomike, nuk është qajo me qatë zotë që shekilonte. As atëherë nuk është që kemi pas kvalitete shumë të mëdha, sidomos i përmendet ju krimet ekonomike. Policia nuk është se ka pas shumë kapacitete profesionale më përballë me gjithçka që vjen risi edhe në shoqëni, edhe si krim, edhe si diçka për jashtë. Po policia sot edhe dje ka qenë më shumë në presionin e kërkesave, pritjeve, sepse spektri i sigurisë, sidomos atë nuk ka qenë që ka qenë i kompletuar. Nuk ka pas agjensit të inteligjencës, institucionet tjera, nuk është që i kanë pas përfshime, krejt kompetencat, do me thonë kushtetuse, të zbatushme në masën sa është dashur. Në farë mënyrë, policia ka qenë, për mos thëmë edhe tash, se tash janë agjensit tjera ma aktive, është edhe tash e kemi edhe ushtrinë, edhe agjensinë e inteligjencës, edhe institucionet tjera janë ma shumë të gatshme përgjegjësitë e tyre, edhe qeveria me i koordinu, po ka qenë një farë presioni pak ma i madh në polici. Policia, kapacitetet falë edhe një gjenerate të re që ka qenë e kyshme, po falë edhe një mbështetje të jashtëzakonshme të partnerëve tanë. Bile, më kujtohet në atë kohë, ka qenë për pas mbështetjes jashtëzakonshme të agjensive të Shteteve Bashkuara të Amerikës, që kanë qenë prezente edhe prej fillimit bamjes së këtij institucioni, ka qenë një fazë tjetër e dukshme e theksuar edhe nga institucionet e BE-s. BE në atë kohë prej asaj fazës monitorimit edhe standardet para statusit, kishte fillu një fazë tjetër të procesit përgatitjes vendit tonë për integrimet, para integrimeve. Edhe kishte fillu me imponu disa kritere tjera, qoftë në menaxhimin e kufirit, qoftë në çështje tjera në luftimin e krimit. A është një punë që tjesht ke thonë, ka me bo, kur kom hi, e që se ki bo? Nëse të kish vedi kur sot, qka është diçka që ka me gjysë? E para, po t'i tregoj ato që i kom bo. Kam qenë që është, po menoj ju jesim bërsh, edhe po t'i thëmë edhe ato. Hajtë, mira, po do me janë nisvit. Qka ke bo? Komplet legislacionin, transformimin e strukturës, me një organogram 3 të policisë, sistemit sigurisë, e kemi bo me legislacionin bërcjels. E kemi transformu dokumentacionin e qytetarëve, që ka qenë një sfidë, bile muj me aulidh edhe me një këtë punën që ka qenë një sfidë, kjo puna e njohjeve që ka qenë, nuk është edhe që njohja është përcjell me një mbështetje absolutet me një hershme. Për shembull, kur i kemi bë pasaportat e para të Kosovës, nuk është që kanë qenë vendet e BE-s të gatshme me na njoft automatikisht. Bile kishin kërku
ministri ka qenë fort në rjedh, kërkonin që ne t'i mbajmë pasaportat e UNMIK-ut edhe për një kohë. E kam mbajt një takim në zyret e ICO-s me gjithë ambasadorët e veneve të BE-s, ka qenë prilli 2009 për pos ambasadorit gjerman, i cili kishte në një farë mënyrë edhe një arsye shtesë, sepse ata i bënë një kompani e tyre, i bënë të pasaportat e UNMIK-ut, dhe ne ishim në përpjekje që skandalin 1.4 milion. Teknikisht ka qenë sfida që mës leti e kemi kalu, edhe mës miri, puna e pasaporta. Por du të them që nuk kanë qenë të gatshëm, të gjithë, të në mbështesnin ne, në ato që donin me i bon ne, edhe i bom në qërshorë të divitit. A Dumininaj, a donë me u rëfy për t'i shka t'keqja? Kemi nuk kam qenë kur i knaqën në shkallën e luftimit të krimit, që ka qenë rritje, edhe pse ka qenë rezultatet e mdha atëherë. Kemi pas kërkesa të adresuara, edhe nga partnerët tanë për çështje të caktume, të cilat policia atëherë nuk ishte arrit, sepse kapacitetet të tyre edhe po ashtu operacionet e tyre nuk ishin të vetmuara, po ishin ende në koordinim të plot me ta. Si një pazit qaj korupcion ti po i bjen për shmojnë, se tash asë po thu njerës menojnë që o rrit, prej kohës tonë o rrit, së zvoglu, që po thu ti? Nuk i kam në shifrat e tash të rritjes së të zvoglimit, është punë percepcioni, po policia ka qenë jashtëzakonisht e involvuar, jashtëzakonisht në luftimin e korupcionit edhe atëherë. A thatë që si keni pas, në fillim thatë që si kanë pas kapacitetet? Unë e thash me ato kapacitetet, nuk kanë qenë kapacitetet e dëshirume, por ka qenë mos harro jeta. Policia e Kosovës, prej asaj kohë dhe për vite të tëra më vonë, në perceptimin qytetar, ka qenë institucioni më i besuar të qytetarë. Dhe kjo ka qenë për shkak të një involvimi shumë të madhe dhe sukseseve që i ka pas policia në aktivitetet e saj. Trafik, jo në sene tjera, serioze, të mdoja. Kër i një moj AKI-s me i kidnapu 6 qytetarë turk. Policia ka intervenu edhe në operacione që nështë në kushte normalis dhe duhet të intervenante, do të kishte edhe institucione tjera. Ky ka qenë realiteti i vendit tonë. Edhe një diçka tjetër ka qenë këto puna e sfidave, ka qenë kryesisht të kriteret që kanë qenë më vonë u bënë edhe kritere, liste kritereve për integrime europiane, puna e riadhesimit, e kemi nënshkru me vendet e ndryshme, me kërkesën e tyre, marrëveshjet e para shtetërore të Kosova për riadhesim në atë periudhë, dhe kemi vendosur politikat e menaxhimit të integruar kufinit, ku në atë kohë, po ashtu, ka qenë një farë lufte jona që kufit ekzistues, kushtetues të Kosovës me u kontrollu edhe mu menaxhu nga policia e Kosovës dhe institucionet tjera të sigurisë. Më falë, zotni Ramadani, ju jeni ma i riu që tu sa i përket ish zëvendës ministri, jo me mosh, po mas fundi, edhe nështë mas leti ju kujtohet se ma freskët e keni. Kur hine dhe more këtë post një janar 2018, deri sot, nështë se ki menu që i ki ka shkort, cilat janë senet kur hine që të i bëj, e sot mund shme thonë, smriva më bo. Po pësej që dy elemente kryesore kanë qu në pranimin ose në diskutimin për cilën edhe jam angazhu mas ne. Dhe që dyja kanë qenë deri në ditën e fundit, kur kryeministri ka dhënë dorëheqje, kanë qenë prioritet e qeverisë. E para ka qenë ndihma ose kontributi, puna në transformimin e FSK-s me mandat ri, pra mandat ushtarak edhe të mbrojtjes, i cili ka qenë një proces jashtëzakonisht i gjatë, jashtëzakonisht i komplikuar. A mund me thonë që kjo kry është në gjyst? Jo, procesi ka fillu. Vendimmarrja është kry, baza është vendos, procesi fillon, sepse tranzicioni merr një kohë. Por se mandatin, FSK-ja sot e ka mandatin ushtarak dhe të mbrojtjes të integritetit territorial dhe suverenitetit. Pra, a ka Kosova ushtri? Pa dushim se ka. Që është e përfundume. Kur njetë mo, Kosova s'ka me pas nevoj me ndryshu legjë për me bon ushtri. Apo tu që ka qenë e vënume, a jo? Transformimi e FSK-s? Sigurisht që ka qenë e vënume. Prej vitit 2013-2014, kur analiza e rishkimin sektorit strategjik e ka
dhonë si konkludim që Kosova duhet me pas forcat armatosura. Sigurisht pasaj ka pas një kohë gjatë gjatë, me arsye kryesisht objektive edhe të ndërhyrjes së jashtme, ndërhyrjes armiqësore të jashtme, kryesisht prej Serbisë, madje edhe prej Rusisë. Dhe po ndalem edhe pak te kjo pjesa e parë, sepse një prej angazhimeve kryesore të këtë vitit 2018 dhe fillimit vitit 2019 kanë qenë ajo që ne spore e kemi ndërtu narrativin, pra komunikimin strategjik me partnerët, me vendet e rajonit, madje edhe me audiencën e mbrëmshme, për ato se çka është FSK-ja dhe çka do të ndodhë pasi të miratohen ligjet e reja. Elementi dytë brenda kësaj, që ne gjithë kësaj kemi thonë kampanja informuese për FSK-n dhe planin e Kosovës Sigurie dhe Mbrojtje, ka qenë dëshmimi, pra ofrimi dëshmive, se si ndryshimet kushtetuese për mandatimin e FSK-s me mandat ushtarak dhe mbrojtjes kanë qenë të pamundura. Madje ka pas situata në cilën unë jam gjendë në shumë shtete. Atë ka thirë ty në telefon dikush me thonë mos e shpallni? 20 shtete. Si zotni Huseni që po thotë që e ka thirë? Mos më ka thirë në telefon, po mund të me thonë që ose jem konë personin vendim mars për shpallin ose jo, po mund me thonë që kur kemi arë në pjesën e fundit procesit, kemi pa pengesat mbrëmshme më shumë se sa të jashtme. Këto nështë kurs do të me dalë në opinion, sepse janë çështje të kalume. Si do qoftë ka pas pengesa. Jo, nuk po du me hy. Po sigurisht, mësojmë, po është pjesë që këtë ata që kanë qenë procese e kuptojnë çka do thotë kjo. Pastaj kampanja me shtetet. Kem qenë, unë e kom dheq ekipin, procesin e kampanjës, me generalin Roma, me kolonelin atëherë general Dresha, kjo ka qenë ekipi që kemi vazhdu, gati 20 shtetet të NATO-s, në Ministrit e Jashtme, në Ministrit e Mbrojtjes, në zyrët e kancelarëve, kryeministra ose presidentëve, disa herë në NATO, me pothuajse gjithë përpos shteteve jo njose, në cilën vetëm në shtet jo njos nga ka ardhur vazhdimisht që të dëgjoj argumentet tona dhe të diskutojmë argumentet tona, dhe ajo është Greqia. Të tjerët kemi pasur përpas Spanjës, pra Slovakinë dhe Rumaninë, e kemi pasur vazhdimisht në komunikim përmes zyreve ndërlidhëse, dhe kjo ka qenë ajo qasja soft approach, për me ndërtu argumentin. Madje se isha duke thonë, ka ndodhur një situatë në cilën ne kemi argumentu statistikisht që Ministria e Jashtme e Federatës Ruse ka lëshu komunikata për shtyp më shumë në numër se sa vetë qeveria Serbisë kundër FSK-s. Dhe e kemi ndërlidh, ose e kemi dëshmu, që kjo çështje nuk është çështje as e dialogut, sepse unë besoj që vendimarrja pra ligjet dhe fillimi i tranzicionit për FSK-n me mandat ushtarak dhe mbrojtës, suksesin kryesor e ka që nuk ka hyrë në dialog. Dhe e dyta që nuk është bloku vetëm me ndryshime kushtetuese. Këtë proces kemi po, a mund është më bo fer, po. Sot jemi këtu për më bo fer dhe me thonë edhe punë që si kena kry. Po, sigurisht. Sigurisht. Po dalë të pjesa e dytë, që është po ashtu jashtëzakonisht rëndësishme, për në cilën kam qenë e angazhuar me detaje, është politika ose strategjia sigurisë kombëtare, strategjia sigurisë së Republikës Kosovës, që është politika kulmore e në shtetin në Sigurie dhe Mbrojtje, e cila nuk ka me vetëm në letër, por se nuk ka arrit të miratohet në kuvend. Pra i ka miratu Këshilli i Sigurisë me 16 korrekt dhe me 19 korrekt këtij viti e ka miratu edhe qeveria e Kosovës. Kjo strategjia ka pas debat publik? Dhe kjo strategji ka shku në kuvend, është procedu, por se tashma kuvendi do të ketë. Nështë kuvendi arshëm, ose qeveria re, cila e riprocedon, ose dëshërën ta... A ka pas në i dëgjim publik? Dëgjim publik do të ketë në kuvend, por se në procesin cilin kemi punu. Pse jo në procesin qeveritar bon gjithashtu dëgjimi publik? Okej, strategjia sigurisë kombëtare, çdo punë përbot, ka një procedurë të pashkruar, po krejtësisht të veçantë. Që, thot, s'ka publika? Jo,
sepse bazohet në draftimin e saj, bazohet kryesisht dokumente konfidenciale. Dhe edhe për këtë qëllim, po jo vetëm për këtë qëllim, unë kam kalu me kërkesë time verifikim të sigurisë. Sipas Departamentit të Verifikimit të Sigurisë, i cili megjithatë është funksional prej vitit 2010, por se asnjë emërum politik nuk ka hyrë ndonjëherë në proces, ani pse është obligim ligjor, kushdo që ka qasje në dokumentet e klasifikuara. Pra puna e kësaj kryesisht bazohet në dokumentet e klasifikuara, në analiza, në skenare të rasteve. Tash paramendoni nëse dalim ne me skenare se Kosova mund sulmohet nga një shtet tjetër dhe ato bëhen dëgjim publik. Pra janë çështje keqësisht specifike të sigurisë kombëtare, ka shumë prej kërcënimeve të sigurisë që janë shumë njerëzore që synojnë sigurinë e qytetarit, për cilat na kena nevojë me ditë. Siguria në trafik është njëra prej brengave të mëdha në këto zgjedhje që na u ka shfaq kur kemi bërë anketa. Siguria në ushqim, siguria në kualitet ushqimit në rrugë, siguria prej kaosit urbanistik, qësh i keni përfshi që to pa debat publik? Nëse lidhem me përbëmjen e grupit, ka pas edhe tri organizata shoqërisë civile që kanë qenë kryesisht që merren me temat të sigurisë, edhe me temat të sigurisë ekonomike, ose një pjesë të sigurisë ekonomike, dhe cilat pasaj i kemi kalu, pasaj kanë qenë 21 institucione, dhe ka qenë nëse menoj që është një dhimbje për mu, për punën, është që s'ka arrit dokumenti mu miratu në Kuvend Kosovës, sepse është një punë tepër profesionale, ka marrë komente ose ka qenë plotësisht i bazuar në punën e përbashkët me Qendrën Marshall, me Odisin në Prishtinë, ose zyrën për bashkëpunim të sigurisë në ambasadën amerikane. Ka marrë madje komente edhe prej, ose inpute edhe prej Universitetit Harvardit, Departamentit për Studimet të Sigurisë Kombëtare, dhe prej kolegjit të luftës të ushtrisë amerikane, pra ka qenë një proces kogja interesant. Dhe pas kësaj, me njëherë vazhdojnë me sigurinë, me strategjinë e mbrojtjes, strategjia politikës jashtme e cila në procesi ka marrë disa prej objektiva, sepse një prej 4 objektiva është edhe partneriteti, politika jashtme, NATO e të tjera. Pjesa e tretë, që besoj po ashtu është jashtëzakonisht e rëndësishme, është institucionalizimi i aspiratës qytetarëve të Kosovës, edhe politikës, për antarësim në NATO. Ne jemi edhe matutje larg këtij procesi, megjithëse kemi programe që komunikojmë me NATO, dhe themelimi i komitetit. Tash, ndërministror, unë shpresoj që kushdo që është, nëse jemi ne, do ta vazhdojmë. Komiteti ndërministror për integrim dhe antarësim në NATO ka qenë zyra ose kundërpala, pra adresa e komunikimit me NATO, madje edhe për hapësira ajrore, edhe për hapësirën e ulët, edhe për hapësirën e lartë ajrore. Për hapësirën e lartë, dorëzame, nuk kemi arrit në fillimin e diskutimeve, por se për hapësirën e ulët ajrore, tashmë është gati një draft marrëveshje që Kosova do të përfitojë shumë, qytetarëve do të ulen edhe çmimet e biletave të fluturimit, edhe koha e fluturimit do të ulet. Tash, kjo është një proces me natën. Jo, nuk ka lidhje me zgjedhje, nuk ka lidhje me zgjedhje, është proces me natën. Mbi hapësirën e lartë. Jo, këto e kemi, jo, nuk lidhet me hapësirën e lartë, hapësira e ulët është tjetër, përpos nëse mrena 2 vjetë na arrim hapësirën e ulët me zgjatë edhe pak, ose me qu edhe pak më lartë. A ke fjallën që e keni afru marrjen e këtij kontrolli nga Hungaria? Ka një draft, jo, Hungaria nuk e ka pas. Hungaria e ka hapësirën e lartë. Unë po flas për hapësirën e ulët ajrore, sepse e ka këfori, dhe në emën të NATO-s, pra e udhëheqës, kurse punën e bojnë kryesisht institucionet e Kosovës. Tash ne kemi një draft të marrëveshjes edhe me NATO-n, që ta marrim në pronësi, në mënyrë që të hapen shtigjet ose kanalet e fluturimit edhe me Malin e Zi edhe me Shqipërinë, dhe kjo ndikon drejt për drejt pasaj në këtë pjesë. Dhe kjo është shumë afër mëdhimet po ashtu, nëse ju kujtohet ka qenë një incident
diplomatik, nështë në banëm, në pjesën ku folet në NATO për këtë pjesë, përfaqësuesi i Serbisë e ka lëshu demonstrativisht, më lidhen për shkak të qëndrimeve tona, por se kjo nuk e ka dëmtu. Çka duhet me bëj? Dhe këtu besoj që është jashtëzakonisht më rëndësi. 3 fusha po i ndoj, po janë jashtëzakonisht në numër i veprimeve. Kisha dashur që të pjesë se çka duhet me bëj me nal. 45 minuta, kështu që veç lema ta jap sot. Kin dëgju, po pjesën e çka duhet me bëj, po e bëjmë, domethënë, po i pam çka diagnoza e çka skemi bëj deri tash. Detyrat për një qeveri tashme, çka duhet me bëj, po e bëjmë pas një blok marketingut kthehemi. Kallxo me ftyrë, bëhu pjesë e komunitetit të atyre që luftojnë korrupsionin. Instalo Kallxo aplikacionin në telefonin tënd mobil. Shkruaje titullin e raportit. Kallxoje ngjarjen sa më detajisht. Kallxo për datën, kohën, vendin, natyrën dhe institucionin e përfshirë në rast. Dërgoj fotot ose dokumentet. Edhe nëse e shkruan emrin, emailin e telefonin, këto informata nuk do t'i publikojmë. Ti do të mbetesh anonim. Në fund, nëse don, vazhdo komunikimin direkt me njërin nga hulumtuesit kujdestar. Kallxo me ftyrë, instalo aplikacionin dhe shliro Kosovën nga korrupsioni. Kolegji AB, i ranguar si institucioni më i mirë jo publik në trojet shqiptare nga ranglista prestigjioze Webometrics, me mbi 40 programe të akredituara Bachelor dhe Master, ofron deri në 55% zbritje për regjistrim në këto fakultete: administrat publike, arkitektur, arte, ekonomik, gjuhë angleze, juridik, kultur fizike dhe sport, komunikim masiv, shkenca kompjuterike, shkenca sociale, psikologji, infermieri, radiologji dhe stomatologji. Regjistrimi ka filluar. Me bagëti nga bjeshk e kullosat të bukura të Kosovës e me fermer të vyer në fabrikën me standardet më të larta të ushqimit dhe stafit profesional e të përkushtuar, drejt e në sofrën tuaj. Shijoni prodhimet e Meka, produktet më të shijshme të mishit. Prodhuar në Kosovë e shijuar në gjithë botën. Meka. Kolegji AB, i ranguar si institucioni më i mirë jo publik në trojet shqiptare nga ranglista prestigjioze Webometrics, me mbi 40 programe të akredituara Bachelor dhe Master, ofron deri në 55% zbritje për regjistrim në këto fakultete: administrat publike, arkitektur, arte, ekonomik, gjuhë angleze, juridik, kultur fizike dhe sport, komunikim masiv, shkenca kompjuterike, shkenca sociale, psikologji, infermieri, radiologji dhe stomatologji. Regjistrimi ka filluar. Kallxo me ftyrë, bëhu pjesë e komunitetit të atyre që luftojnë korrupsionin. Instalo Kallxo aplikacionin në telefonin tënd mobil. Shkruaje titullin e raportit. Kallxoje ngjarjen sa më detajisht. Kallxo për datën, kohën, vendin, natyrën dhe institucionin e përfshirë në rast. Dërgoj fotot ose dokumentet. Edhe nëse e shkruan emrin, emailin e telefonin, këto informata nuk do t'i publikojmë. Ti do të mbetesh anonim. Në fund, nëse don, vazhdo komunikimin direkt me njërin nga hulumtuesit kujdestar. Kallxo me ftyrë, instalo aplikacionin dhe shliro Kosovën nga korrupsioni. Po kthehemi te debati me ishat, ish ministrat, ish zëvendësministrat, ish drejtorat, tash po du me i pyet të gjithë për qeverinë që ka me e marrë mandatin. Ministrat e ardhshëm, këto fushat e juja, çka janë 5 këshilla për një qeveri tashme? Po fillojmë prej fillimit të Arlinës, urdhëzët një abazi. 5 këshilla për tashmet. Ministria e Punëve të Jashtme duhet në mënyrë urgjente të bëjë reformimin e vet, që të hiqen njerëz të cilët realisht ja kanë ngulfat frymën sistemit diplomatik. Nuk duhet Kosova kur më të ketë ministrat punëve të jashtme palaço që bojnë hajgare kur dalin në përfaqësimin e shtetit të Kosovës, sepse ajo është fytyra e politikës jashtme të Kosovës. Me profesionalizëm të lartë do të caktohen njerëzit të cilët e përfaqësojnë Kosovën në këto vende diplomatike. Unë besoj që shumë ka profesionist, po ata duhet të kenë instruksionet e qarta për marrëdhëniet bilaterale, për marrëdhëniet me shtetet që nuk na kanë njoftë, po që nuk kanë dalë kundër njohjes pavarësisë.
edhe shtetet të cilat janë deklaruar kundër ose nuk e kanë bërë njohjen me qëllim, këto strategji duhet të jenë mirë të përpunuara që secili ambasador ta ketë të qartë pozicionin e Ministrisë Punëve Jashtme. Kjo është numër 1. Numër 2, asnjë ambasadë e Kosovës më nuk duhet ballafaqohet me vështirësinë e pagesës të rrymës edhe të shpenzimeve, sepse kemi pas skandale në ambasadat tona që tregojnë që në fakt Kosova nuk është të funksionu mbrana, që është realitet që s'është të funksionu. Dhe e treta që është shumë e rëndësishme besoj është që nepotizmi duhet largohet prej sistemeve tona. Kjo nuk bën përjashtim vetëm në Ministrinë e Punëve të Jashtme, mirë po në çdo sektor, po posaçërisht në Ministrinë e Punëve të Jashtme për shkak se na ka shkaktuar probleme të jashtëzakonshme duke pas lidhje që ambasadori punon për shefin e tij ose të saj e nuk punon për politikën e jashtme të Kosovës. Dhe kemi pafund raste, rasti i Washingtonit është një prej më të rëndëve, i cili punon ambasadoria punon për ndarjen e Kosovës, lëbën për ndarjen e Kosovës, punon për presidentin e Kosovës e konceptin e tij, përderisa ajo nuk është as pak politika e jashtme e Kosovës dhe sigurisht që s'ka në asnjë formë mbështetjen e masës popullore. Kemi edhe raste tjera kur anëtarët familjes në Panama ose në vende tjera përkujdesen shumë a shumë për interesin e partive politike dhe bosave të krimit në Kosovë se sa për politikën e jashtme. Këto gjëra duhet përfundojnë një herë për gjithmonë. Sistemi diplomatik nuk është sistem i shpërlarjes së parave, është sistem i përfaqësimit të interesave të biznesit, kulturës, marrëdhënieve me shtetet ku ato janë. Me urgjencë, besoj, të i pas parasysh ramin komplet të prestigjit dhe reputacionin ndërkombëtar të Kosovës. E thash më herët edhe ish ministri ose ministrin në detyrë tha se nuk e hap derën edhe telefonin askush tani më. Në Interpol kemi dështu edhe në UNESCO, edhe në gjykatën e arbitrazhit. Këto janë dështime të pafalshme të sistemit diplomatik. Po, çka do të bëjë qeveria jashtme mos me dështu? Unë pikërisht i përmenda, eliminon interesin e liderëve politik të cilët i kanë përtor sistemin diplomatik për interesat e veta. Po thunë se bëhet sistemi profesional himën UNESCO, himën Interpol? Absolutisht, unë mendoj që Kosova ka mujt me hyrë në UNESCO edhe në Interpol sikur të funksionon në institucionet me llogaridhënie, edhe sikur ministrat të mos bëheshin milioner nga buxhetet e Kosovës. Ata u bën hizetar të krimit në Kosovë. Kjo është arsyeja pse ka reputacionin në botën e jashtme. Nuk ja kap telefonin një ministri i cili ofron këshilltar ndërkombëtar për me bë njohjen me marr njohjen e një shteti jashtë, edhe në fund përfundon duke ashit banesën e tij në Zvicër. Do të thotë konflikti i interesit e ka përcjell sistemin diplomatik duke ndërtu biznese përmbrana sistemit të përfaqësimit. Për shembull, unë mund të përmendi rastin konkret kur ish ministri ose ministrin detyrë në vend se dhuroi në takime diplomatike në Washington ose New York, një simbol të Kosovës, ta zëm hyneshën fran, dhuron shallin e tij me emrin e tij në të. Është skandal diplomatik ajo punë. Qeshet gjysma e botës. Po nëse i mbeta vetëm pak borxh zotit Hyseni, nuk dua të merrem me kualifikimet e qëndrimeve të tij, ashtu siç po bën ai. Unë dua të them që letrën që e ka ndërguar te zoti Ban Ki-moon fakt hap dritaren për dialogun. Një, edhe dyta, nuk duhet me harru që zoti Hyseni ka qenë ministër i punëve të brendshme në kohën kur policia ka ndjek protestuesit e vetvendosjes për kundër asociacionit që kemi quajtur Zajednica. Këto nuk janë çështje që një ditë mbrohen edhe një ditë dal kundër tyre. Do të thotë dialogu e ka prodhuar asociacionin, dialogu e ka prodhuar edhe hapësirën për demarkacionin me malin e zi, të cilin çuditërisht, po themi kur ka qenë LDK-ja në nivel parimor ndoshta është dashur me përkrah, po themi kur ka qenë pjesë e qeverisë. Po e çuditshme është që e ka përkrah edhe në kohën pas rrëzimit të qeverisë të Isa Mustafës, dhe kjo përcakton boshtin e ndarjes ndërmjet lëvizjes vetvendosje, e cila ka qenë konsistente kundër Zajednicës, kundër asociacionit, kundër dialogut pa parime, dhe LDK-s e cila ka bë ose bashkëpunimin ose flirtimin gjatë gjithë kohës me
çështje të cilat mendoj janë në bazë jetike për sovranitetin edhe integritetin territorial të Kosovës. Për fat keq, politika e jashtme gjatë sidomos 4 vjetëve të fundit, jo që s'ka qenë ndër 3 top prioritetet, po në listën e prioriteteve dikon ka fundi. Edhe nga aspekti buxhetar, edhe nga aspekti i aktivizmit politik dhe një strategjie të qëndrueshme, të detajuar mirë, në detaje, nga e cila do të rrëte një plan veprimi koherent dhe konsistent. Krejt këto mungesa e kanë shndruar Ministrinë e Jashtme dhe diplomacinë e Kosovës në një karikaturë që është për keqardhje. Pra, qeveria e ardhshme duhet patjetër që politikën e jashtme të vë në 2 top prioritetet, zhvillimi ekonomik, politika e jashtme. Sepse, përderisa Kosova nuk e ka rrumbullaksuar sovranitetin e jashtëm të shtetit, do të ketë nevojë akute për përfaqësim, për lëvizje të shumta në skenën ndërkombëtare, do të ketë nevojë akute për zgjerim të ndjeshëm të rrjetit diplomatik e konsular, të përkohshëm, jo për të knaqur apetitet për punësimet njerëzve, po për nevojën e lobimit në gjithë botën. Numri i ambasadave është shumë i vogël për një shtet si Kosova, që se ka rrumbullaksuar sovranitetin e jashtëm. Prandaj, unë konsideroj që buxheti i Ministrisë të Jashtme duhet të jetë shumë fish më i madh në 10 vjetët e ardhshme. Ndërkohë që pa dashje nuk është natyrën time shumë të mirën me konstatimet, sidomos ato që janë krejt si përfaqësore, dialogu. Nuk ja ka hap derën dialogut asnjë letër, nuk ja ka hap derën dialogut Kosova. Dialogu është agjend që imponohet ndërkombëtarisht dhe është infantilitet politik, totalisht. Të pretendosh që nuk do të ketë dialog me Serbinë. Madje mua më duket infantile kur sot ndëgjoj. Kush po thotë që nuk do të ketë? Po ka plot politikanë sot që thonë, nuk duhet të ketë dialog me Serbinë. Po thonë që kena me ndru metodën, s'po thotë kërkush që s'kena me... Jo, ka dhe asi që po thonë... Kallxomi kush janë që ata, se ta është në zgjedhje asnjëri s'po thotë s'ka me bo. Amleta rrumbullaksoj mendimin. Kallxona emna. Do me thonë, për për fat keq, dialogu me Serbinë do të dalë si top prioritet 10 ditë pas zgjedhjeve të ardhshme. Jo pse ne si Kosovë konsiderojmë urgjencë, po do të imponoj si urgjencë Bashkia Ndërkombëtare dhe partnerët kyç të Kosovës, sponsorët kryesorë të pavarësisë të Kosovës. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në 2010 me rezolutën në OKB. Do me thonë, çka do të thonë ky imponimi për qytetarin e thjesht, zotni Hyseni, që e ka prioritet, e kemi këtu listën, e kemi bo anketën me qytetar thjesht, ata nuk e kanë, edhe juve ju zgjedh qaj. Pse ju me ron imponim, pse i ardhshmi me ron imponim? Sepse është nevoja e rikthimit partneritetit fuqishëm ndërkombëtar, sidomos me SBA dhe me BE. E vërtet, po. Çka mi bo rritjes punësimit, çka mi bo zhvillimit ekonomik, çka mi bo liberalizimit vizave, sundimit ligjit, shëndetit. Sepse unë thash 2 top prioritete, ekonomia dhe politika e jashtme. E në ekonomi futën gjitha që ato cilat ti po i përmend. Edhe LDK janë programin e vetë qeverisës. Si top prioritete i ka arsimin, shëndetësin, ekonomin, do me thanë tërheqjen e investimeve të jashtme që e prek pak edhe politikën e jashtme, diplomacin ekonomike e cila për fatkesh nuk ka ekzistuar në vitet e fundit. Dhe pa tjetër që ne duhet të jemi koshient cilat agenda janë ato që ne mund vetë t'i ndjekim pa partneritet ndërkombëtar dhe cilat janë ato që nuk mundemi. Unë e konsideroj që do të jetë kundër partneritetit. Asociacioni. Nuk e ka themeluar asnjë qeveri asociacioni. Pavarësia e Kosovës është shpallë mi pakon atisar, ku parashihet asociacioni në detaj, si duket, dhe pa pakon atisari, pa atë rekomandim për pavarësi, dhe pa atë koordinim dhe konsensus rreth pakos atisare, pavarësia e Kosovës nuk do të shpallej.
kushdo që e ka, kushdo që nuk është e vërtet, hake pas ke dije shumë si përfaqësore, nuk është e vërtet që gjykata e kushtetuese, dëgjo, po s'kam qare. Nuk ke se s'takon ty, je këgjoj vjetër mi bo këtë sa. Gjykata kushtetuese Gjykata kushtetuese ka kundërshtu asociacionin. Jo. E ka kundërshtu 20 Ka thonë pika. që duhet të bëhet. Në 20 pika e kanë kundërshtu. Vrejtje janë ato, nuk është. Gjykata kushtetuese ka thonë që statuti i asociacionit duhet të bëhet. Dhe unë nuk po e mbroj, veç pak lutem, nuk po e mbroj unë asociacionin. Ju vetë sa e botë, dhe asociacioni patjetër që nuk do të jetë pushtetin ndërmjet, nuk do të ketë ingerenca ekzekutive dhe nuk guxon të ketë, nuk ka forcë politike në Kosovë që guxon ta lejojnë një asociacion. Asociacion me ingerenca ekzekutive. E ka nënshkruar edhe u çun në gjykatë kushtetuese, nuk është ajo e bon, po gjykata e kthej. Jeta, më fal, lutem. Kuptoje pak më thellë këtë problem. Marrëveshja 2013 është marrëveshje për krijimin e asociacionit. Marrëveshja 2015 është marrëveshje për hartimin e statutit të asociacionit. Isa Mustafa është përkujdesur shumë mençur që një klauzol në marrëveshjen e 2015 tjetë që kjo marrëveshje shkon në gjykatë kushtetuese dhe çfarë do që thotë gjykata kushtetuese ne do t'i përmbahemi. Pra, asociacion do të ketë vetëm kur të shkruhet dhe të themelohet dhe të aprovohet statuti i asociacionit. Deri atëherë, çdo gjë është veç letër. Njësoj si demarkacioni, nënshkrimi ka qenë veç letër deri në ratifikim nga ana e kuvendit. Dhe duhet t'i kuptojmë, t'i dim procedurat si shkojnë. Se duhet shteti me pas dorë në krimin e statutit në një organizatë jo qeveritare. Në që s'ka me pas pushtet tret, pse shteti duhet jetë pjesë e asaj. Ka 2 pushtete në Kosovë, zotë Hyseni, nuk do të me kriju konfuzion. Prit, zoti Abazi, kush do t'i fitoj zgjedhjet e 6 tetorit, dhe do t'a shohim kush si do të sillet, qoftë ju, qoftë na, qoftë për duke, cila do të shohim? Do të shohim si do të sillen gjithë, edhe karshi dialogut me Serbinë, edhe karshi asociacionit, edhe karshi shumë çështjeve tjera. Këtu jemi për me dhënë detyra për një qeveri të ardhshme. Detyra për qeverinë e ardhshme është që asesi të mos hartoj statut me ingerenca ekzekutive për asociacionin. Me rrit buxhetin ndjeshëm, unë do të thosha minimumi 5 fish për politikën e jashtë. E kujt m'ja hek? Ka dalë, nalu, se dikuj du të m'ja hek në një sektori. Ministrisë të infrastrukturës. Asfaltin m'ja hek. Pak me e përgjysmu asfaltin. Parsore, mos me qurë në arsim e shëndetësi, po me qurë ministrisë. Jo. Prap po kësë interpreton. Një budget në sjena shumë pasanika. Top prioriteti janë arsimi, shëndetësia, zhvillimi ekonomik dhe vendet e reja të punës. Do me thonë, këto janë, në 2 është politika e jashtë. Faleminderit, 5 porositë tuja, zëni Pajaziti, për një qeveri tashme, në fushën e sigurisë. Tash të këtë debati edhe po kapë dhe shumë çështje tjera, menoj që po pretendoj me u fokusu në diçka që ju po kërkoni. E para, proceset që do të vinë kanë me determinu krejt një mënyrë të sjelljes edhe ato ndërmjet pritjeve të qytetarëve edhe atyne çka do të ndodhen. Pikërisht bisedimet ose raporti me Serbinë ka me qenë gati determinues për shumë çka dhe për mënyrën që do të qeverisës vendin, ndoshta edhe kush do ta qeverisë vendin e tjerë, nuk vullneti qytetar është me datën 6 edhe ajo duhet i përkulemi të gjithë dhe duhet të presim të punojë secili që t'i adresoj idetë e veta, por ajo do t'jetë shumë me rëndësi. Dhe e kom radhit në një, është rishikimi i plot i sistemit të sigurisë. Ajo ndodhe dhe legislacioni e kërkon, dhe më thonë, është bëhat her pas her, po mas një marrëveshje, ose mas arritjes, me një fazë tjetër, do të imponohet një sistem me ndryshime mendoj esenciale në këtë drejtim. Ju jeni bindun që në mandatin e ardhshëm ka me pas marrëveshje në Serbi? Po, menoj që kjo temë ka qenë esenciale para... Që 10 vjeta menoni që çdo qeveri ka thonë? Çdo herë kena menu që qeveria ardhshme, ka me bo një farë marrëveshje? Kemi menu edhe plot sene ka ndodhë vjeta. Edhe kjo ka me ndodhë, menoj që
përfaqësuesit politik qytetarëve nuk mujnë mos sjell pa përgjegjshëm. Edhe kena menduar që liberalizimi ka ndodhur. Ndodhin edhe ato. Besoj që inshallah dhe para asaj kohe që mund të pritem. Po, rishikimi i plotë i sistemit të sigurisë, një çështje tjetër që duhet ndodhë është një vullnet politik. Vullnet politik për mi adresu në qeverisjen e ardhshme me emrime adekuate, sidomos sektorin e sigurisë dhe sundimit ligjit në përgjithësi. Një sistem i cili është, menoj, esencial për me pas një zhvillim ekonomik, një shoqëri ma të pastër, ma të qetë, pa krem e tjerë. Me nëzi po presim e pa një qeveri që ka me pas njerëz me integritet plot politik, të pastër, profesional, sidomos në resort e ndishëm, ku kanë drejt për drejt përgjegjësi për këta sektor. Pastaj investimet në infrastrukturë, shiko, sado që ka vullnet politik, sado që ka legjislacion të mirë, sado që ka koordinim, nëse s'ka pajisje, nëse s'ka digitalizim, nëse s'muj me i përcjell teknologjin, nuk mujmë me pas sukses në këto sfera në cilat bota perëndimore ka jetë shumë falë shpikjeve të reja edhe sfidave të reja. Edhe ngritja e kapaciteteve, na kemi kapacitetet të njerëzve, shkollimi e tjerë. Kosova e ka një përparësi për dallim prej regionit, se kemi një qendër për siguri publike, kemi një farë shkolle që në një farë mënyrë ka prodhu kuadra, ka trajnu, dhe më thënë dhe me legjë kërkohen që ata her pas her të ngrisin kapacitetet tyre. Po si qëta që janë pa shkolla? Jo, shiko, ngritja kapacitetet donë gjdo dit njerës që janë aty, me shku, me mësu diçka ma shumë, me u trajnu diçka ma shumë. Edhe një çështje tjetër që ka të bëj, po ideja ime ishte që kjo shkollë të ngritet në nivelin akademik, universitar. Me i gradumet njofshëm. Çështje tjetër, gradimi është me ligj, është një çështje tjetër. Unë po them, është pa shkollën me boa, dikon një? Një cili do qoftë oficer, i cili do sektor të sundimit ligjit, nëse mas 2 viteve nuk i nënshtrohet një testi, një avansimi, nuk muj me nxon ato që janë mësime, që ka tjerë përballën. Dhe një çështje tjetër që duhet me urgjencë, me fokusim institucionet e ardhshme, me u marrë është antarësimi në institucionet ndërkombëtare. Kjo është thelbësore. Nuk mujmë na me konë një farë oaze ku veç na më përballë me diçka, sidomos sfida që kanë të bëjnë me terrorizmin, me ekstremizmin fetar, çështjet luftimit, krimit. E cila është analiza jote masi e përmene që pse s'kemi hinë në Interpol? Çka ka dështu? Po, menoj që kjo ma shumë se sa... Që mësë me boqat gabim, Jashtme. Shiko jeta, na në një farë mënyre kemi qenë pjesë gjithë ata që kanë dashur me i marrë informacionet ose që donë me i marrë informacionet në Kosovë, i marrin pa asnjë problem. S'keqa e pyetja. Po është politik, është thjesht politike. Kur që s'ka të bëj me neve? Në një diçka nesër që do të ishim antar të Interpol, nuk është që diçka do të kërkoj ekstra në kapacitetet tona për me kryer atë funksion. Është një zyre jona, është një do njerëz tanë që veç merren me atë punë. Nuk po them që s'ka standarde që janë. Do me thonë nivel diplomatik kena dështuar, si kena bind shtetet? Po nuk është, tash, kjo është një luftë që është bo, tash, ka neglizhencë dhe nga ana. Jo, po të tjerët kanë luftu ma shumë se ne në këtë drejtim. Po pse tjerët pjaunin për veti me luftu ma shumë se neve, pse? Kjo është ai debati, pse s'kemi ende shumica e vendeve nuk na kanë njohur, pse Serbia, Rusia dhe shtetet tjera po mundën me lëbu ma shumë se ne. Është kjo çështje që ne duhet të punojmë. Të mirë se ardhuna këto aktivitetet e cilit do prej përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës me shtetet e botës, sidomos këto që janë të fuqishme për me shtru ndikimin tonë që me na njoftë mundësisht sa ma shumë shtete. Zëdini Ramadani, unë? E para përmenaj në nivelin e përgjithshëm, Kosova në asnjë formë, politika në Kosovë, institucionet në asnjë formë, nuk duhet me dhonë asnjë lloj shenje të luhatjes ka përcaktimi jonë për perëndimor.
as ka përcaktimi jo në NATO, as për çfarë do lloj mundësie të deklarimit të shtetit neutral ushtarakisht, apo të tjera, pra janë elemente që në asnjë formë Kosova nuk guzon me bë gabime të tilla. Unë kryesisht po ndona atë sepse u zgjeru. 5 porosiat për qeveritashme. Po, se ngova 60. Prit. Po ndona kryesisht e temat e sigurisë dhe të mbrojtjes. Dhe ato janë të ndërlidhura me disa prej fushave. Spori modernizimi i institucioneve të sigurisë është jashtëzakonisht i nevojshëm dhe ajo që në gjuhën profesionale quhet ndërveprueshmëria operative. Që i bjen në gjuhën më të thjesht, i bie që secili institucion i sigurisë, qoftë policia me FSK-n, me OME-n, me doganat, me gjitha institucionet e sigurisë dhe zbatimit të ligjit, të komunikojnë mes vete si pajisje dhe jo si persona detyrimisht. Dhe pajisjet e tilla duhet jenë të standardizuara në nivel nacional. Pra, të kemi pajisje standarde nacionale në të gjitha institucionet e sektorit të sigurisë dhe zbatimit të ligjit, sepse, siç e dim, disa prej zbatimit të ligjit janë edhe të sigurisë. Elementi tjetër që është tepër i nevojshëm është aftësia e sektorit sigurisë dhe të mbrojtjes në shkëmbim të informacionit në kohë reale 24 orë për 7. Ato që ne e kemi para pa janë qendra fuzionuese e shkëmbimit të informacionit, pra me qëllim të shkëmbimit të informacionit dhe jo të operacionit, në kohë reale dhe si tillë se cili institucion i inteligjencës, i sigurisë, i zbatimit ligjit, i mbrojtjes, të ketë informatën e saktë, në sekondën e saktë, sikurse e merr një institucion. Pra nëse policia e merr një informacion që ka të bëjë me çështje të sigurisë kombëtare dhe të zbatimit ligjit dhe që lidhen pra rande kushtetuese të tjera, siguria publike në aspektin pak më të përgjithshëm, gjitha institucionet e marrin në të njëjtën kohë sepse punojnë me një zyre. Ka njerëz, kisha dashur vetëm të thonë, ka njerëz që mendojnë që shkëmbimi i informacionit hiç s'ka qenë mungesë kur ndodhi kidnapimi i 6 shtetasve turk. Në fakt, ata AKI-ja me policinë shumë mirë i shkëmbyn informatat, edhe në fond dul që kryeministri nuk e dike. Qysh, adin ka qenë, për shkak se ka qenë një sfida më e madhe e sigurisë, qeverisë së fundit. A ke zotni Ramadani na i këshill qysh mos ndodh çajo? Sigurisht. Po flas për edhe s'ka më na ndodh apet një çasti skandali. E para vetëm kur ta thoni janë në pjesë thonë deri në fund, domthon, sepse pra ka pas operacion për largimin, se s'ka qenë as deportim, as ekstradim, ka qenë një veprim totalisht ilegal për mu, dhe po ka dalë për hakim. Po prit vese asnjëherë s'kom ndërhy, prit mor, çfarë po të gutet? Ta tham fjalën deri në fund. Në cilën kryeministri e ka qartësu që s'ka qenë informuar dhe si pasojë ministri i punëve të brendshme dhe drejtori i AKI-s janë largu, janë shkarku. Apo, pra, nuk po flasim tash shkëmbimit të informacionit. Po pra. Qysh mos mendon kjo tashmë, nëse ata po shkëmbehen, kush po don po shkëmbehet. Po për çato sakt, domethënë tash nuk po them cilin rast ka ndodhur, sepse edhe një shtatori ka ndodhur për shkak të mungesës së informacionit. Pse s'ka më ndodhur apet zotni Ramadani? Nëse krijohet qendra fuzionuese, në cilën çdo informacione shpërndahen në kohë reale, 24/7, është e pamundshme me ndodh raste të tilla të mëdha. Që don mos me di. Po politikat vendosin, politika mundet me shua qendrën fuzionuese, apo kupton? Qeveria vjen hakia thotë çfarë qendrën fuzionuese s'na vyn. Na e kemi para pas strategji sigurisë kombëtare, edhe qendrën fuzionuese. Ato që i tha zoti Pajaziti, janë shumë elemente që janë të parapome në strategjinë e sigurisë kombëtare. Çka duhet e treta fushë? E treta fushë është siguria kibernetike. Siguria kibernetike dhe mbrojtja kibernetike, në cilën në Ministri të Mbrojtjes duhet të themelohet qendra trajnuese për krejt institucionet, jo trajnerët e Ministrisë të Mbrojtjes dhe FSK-s, po qendra në cilën marrim ekspert sigurisht. Ne kemi filluar një projekt jashtëzakonisht të madh
me ushtrinë amerikane për mbrojtje kibernetike, jo për siguri kibernetike, për një pjesë, krijimi fibrit optik nacional, qendra, themelimi qendrës me kamera se këtë dhonave për gjitha këto, qendra Kosovës për siguri kibernetike, e cila pastaj kujdeset edhe për standardin se çfarë pajisje teknologjisë informative ka secili institucion e të tjera, dhe sigurisht që forcimi i komunitetit inteligjencës përndryshe në ushtri, pra ushtria tash e ka të rritun më shumë se sa 100%, pra më shumë se dyfishin kapacitetin e inteligjencës. Pra është një prej elementeve, sepse ushtria jonë do të jetë më shumë ushtri e mençur, inteligjente. Pra edhe me pajisje, edhe me ajesare, me të tjera, pra kjo është orientimi, sepse nuk po flasim për ushtri as të obligueshëm. Unë besoj te koncepti i shërbimit ushtarak të obligueshëm, unë besoj te koncepti i programit edukues kombëtar për siguri dhe mbrojtje, që po ashtu është i parapam në strategjitë sigurisë kombëtare dhe e kanë shtetet e vendet baltike që i ka funksionu jashtëzakonisht mirë, sepse e kanë pas me Rusinë, sikurse ne që e kemi me Serbinë, dhe në këto përfshihen gjithë trejat e Kosovës në programin edukues për siguri edhe për mbrojtje. Te OME-ja, Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave, duhet bartet prej Ministrisë së Brendshme në institucion të pavarur qeveritar, sepse është institucion qeveritar i zbatimit të ligjit, patjetër, pse jo? Nëse është ma funksional, sigurisht që po, si me thonë edhe në televizion ka dorë. Cilën hall doj du të me stime me udhëheq po e gjojnë një jetë akina jo, që më në shmecu të mirë. Po, apo goftan, na krym punë, mëse e pagu për atë hall e doj, as hallën tam, se kom që kërkën. Po, s'kam hall, fakt as dojnë. Po flas për koncept. Po, koncept. Çka ban tjetër kush nuk e di. Edhe unë për koncept. Rishikimi i planit të reagimit kombëtar të sistemit integruar të menaxhimit të emergjencës është domosdoshëm. Pra çka jam tu menu me fol ose tu tentu me fol, nuk e di apo them, është për mbajtja çka duhet më ndryshu. As nuk jam të bë për vot, as për aspekt tjetër. Për ato na e kena dhënë 100 premtimet, 100 zotimet e veprimeve, të partë e ka bo, kryeministri Adina, i pari ka dorë me qëto du me bo, e debatojnë ato. Prandaj për thama, dhe mësë ma këthete te holla doja, se është ideja për shka po flasë. Jo, së ta ktheve shty, shumë qeveri e kemi qatë problem, që po bojmë agensione. A bonune, e kemi 5 minutat fundit, ka 1 minutë se cilit, s'kom qare pa e pyt Janis, javën tjetër Janis fushata zgjedhore. Nëse mujmë të lutëm për sonte me ishat, kësha pas qef me i pytë të gjithve, apo qëfar zgjedhje po parashikoni që kena me pas. Foljem për politikë jashtë me siguri, po kjo ka të bëj me siguri. A menoni që ka me pas gjak, ka me pas vjedhje, fërkime, apo kemi me pa nivel të naltë pjekuris, ka 1 minutë se cilit lutëm. Qëfar zgjedhje po parashikoni, zëtë Njëseni? Unë kam besim të madhë që zgjedhjet e 6 tetorit do t'jenë zgjedhje demokratike, të qeta, kam besim që partitë politike do të zhvillojnë një fushat civilizuar, një fushat absolutisht brenda asaj që quhet kod elementari sjelljes të mirë, dhe nuk kam asnjë arsye të pres që ndonjë subjekt politik do të demonstrojë çfarë do largçohet, çfarë do dhune gjatë procesit zgjedhor në cilin po hymë shpejt. Faleminderit, zëni Paeziti. Çfarë zgjedhje po pret? Pa dyshim që njëra prej adresime pozitive për vite me radhë për vendin tonë kanë qenë zgjedhjet e lira demokratike, edhe të pranueshme nga të gjithë edhe ndërkombëtarisht. Nuk ka asnjë arsye që të mos jetë kështu. Unë pres, pavarësisht që ka një garë ma dinamike, pavarësisht që po bëhet edhe interesante për nga kyçja e një numri edhe trive në këto fushata, që është edhe më mirë, nuk pres që do të ketë... Edhe pse nuk pret, edhe pse 4 partitë më të mëdha po thonë krejtjen afër fitores, shumë është fitore ngatshme për të parin, nuk pret kur gjoh. Shiko, edhe në zgjedhjet e kaluara ka pas ndërmjet dallime të vogla nga fitues, po kanë qenë zgjedhje të qeta. Besoj që leadershipi i të gjitha partive duhet me promovu
krahas asaj ati promovimit të ideve dhe programe të tyre, me promovu edhe një kërkesë të qytetarët që të ketë tolerancë, zgjedhje të lira, demokratike, siç kanë qenë zgjedhjet e More kaluara. qytetarët i kemi tolerant, në mushit edhe politikantë me u bo. Zotni Ramadani, çfarë zgjedhje po parashe? Unë po besoj që nuk është as vullnetin e partive politike me pas situata konfliktuoze apo të incidenteve. Unë besoj që total detash me pak përjashtime, fatkeqe, edhe gjuha e komunikimit me gjitha o shrujt, pra e thash me pak përjashtime, dhe uroj që kjo të vazhdoj, pra pa asnjë përjashtim tjetë edhe gjuha dhe argumentimi dhe temat. A mundo diçka në teren, nuk besoj që dikush është interesuar që të ballafaqohet me të tjerët Edhe ashtu. pse gara është shumë e parafort, s'kam i shti që kjo militantat pak me u luftu për që ato 2-3% zgjedhjeve? Unë po besoj se kjo ishtin partitë politike që të organizohen ma mirë, se sa që militante e partive politike mund të bëjnë diçka. Zotni Abazi, ju a parasheni probleme? Çfarë zgjedhje parashihni? E para është që këto zgjedhje janë të jashtëzakonshme. Do të thotë nuk janë zgjedhje të zakonshme. Shumë të fundit kanë qenë kështu. Edhe pas 2 viteve, gjithashtu nuk mundemi me abstrahu faktin që në 2010 Parlamenti Evropian ka thënë që ka pas vjedhje industriale. Mirë po unë mendoj që veç numri për shembull i votuesve nga diaspora mbi 45.000, edhe mund të them publikisht, ky numër është i vogël krahasuar çka po shohim me fakte që ata që kanë dërgu më shumë se 2 aplikacione në të njëjtin email nuk ju kanë njoftë. Unë pash takova qytetar të cilëve KQZ-ja ju ka refuzuar. Do të thotë dalja masive nga diaspora dhe daljet masive këtu, sepse mendoj në gjitha situatat edhe zgjedhjet kemi një qartësi në këtë rast. Kemi një anë që ka qenë konsistente dhe një anë e cila ka flirtu me qeverinë edhe gjithmonë asnjëherë që nga shpallja e pavarësisë nuk ka mujtë me përfundu mandatin e plot qeverisës. Kemi një energji të jashtëzakonshme të qytetarë për të bërë ndryshimin dhe kjo mendoj që dalje masive, njëjta sikurse që ishte protesta 29 shtatorit, gati një vit, në kundërshtim të ndarjes Kosovës, mendoj me votë demokratike qytetarët e Kosovës do të bëjnë atë që të krijohet prap Kosova në model e zgjedhjeve të lira, demokratike, me qartësi të plotë. Dhe kjo dalje masive garanton një gjë të vetme, që kushdo që tentoj të themi të hedhë situatë jo të mirë, të pakëndshme, do të matët shumë më shumë. Mirë po them, të gjitha partitë patën një rast unik që të deklarohen kundër dhunës, asnjëra nuk e bëri, përkundrazi. Dhe unë mendoj që këto raste nuk duhet lëshuar, duhet secila parti jo të mshifet, po të dalë përballë qytetarëve dhe të kërkojë që dhuna nuk lejohet në zgjedhje. Faleminderit, shikues të nderuam, kaq për sonte. Ju ftoj me instalu aplikacionin Kallxo.com edhe me na dërgu pyetje për probleme, propozimet juaja, pyetje për politikanë që doni edhe kandidat për zgjedhje dhe kandidat për kryeministra që ju doni na me ushtru, kandidatëve që do të fillojnë prej javës tjetër me hin debate zgjedhore. Kallxonani çka po ju mungon, çka po ju mundon, çka nuk është rregull. Kallxonani gjithashtu që po shkojnë zgjedhjet, nëse keni diçka me kallëzu, instalojeni këtë aplikacion. Korrupsionin mundemi me luftu vetëm së bashku, tu kallëzu, por tu kallëzu me ftyrë. Shihemi prap nesër mrama, 3 net me radhë jemi këtu në TV21 prej 21:30. Nesër mrama në formatin e njëjtë jemi me ministrat e ekonomisë dhe zhvillimit ekonomik, sepse sipas sondazhit që kemi bërë me ju shikues, zhvillimi ekonomik dhe rritja e punësimit është prioriteti kryesor. Për shikues ton, prej përgjigjeve që na keni dhënë, dhe nesër i kemi ministrat e ekonomisë dhe financave. Shihemi nesër në 9:30 këtu në TV21.